Gratë dhe aktivistët iranian organizuan një protest për para galerisë kombëtare të Londrës, të veshur me kostume të frymëzuara nga Handmaid's Tale, romani futurist i autores kanadeze Margaret Atwood. Trazirat në Iran kundër regjimit islamik kanë hyrë në muajin e katërt, pasi autoritetet ekzekutuan dy burra për vrasjen e një antari të forcës paraushtarake. Praktika e dënueshme e ekzekutimit të dënimeve me vdekje dhe protestuesve duhet të marrë fund, u shpreh Nabila Masrali, zëdhënëse për politikë të jashtme dhe siguri të BE-s. Aktivistët thonë se të paktën 16 persona janë dënuar me vdekje në seanca dëgjimore me dyert të mbyllura për akuzat e lidhura me protestat. Të paktën 517 protestues janë vrarë dhe mbi 19.200 njerëz janë arrestuar, vetëm dije aktivistët e të drejtave të njerëzit në Iran. Protestat filluan në mesin e shtatorit ku 22 vjeçaria Mahsa Amini vdish pasi u arrestua nga policia morale e Iranit për shkelje të kodit të rreptë të veshjes së Republikës Islamike.